paqësor, se nësi na të bënë demonstrat frikshme këto, vetëm jena të demonstru që kena një problem shumë serios me pronën tonë, si që ishim të prokuroria e Shkodrës, i na zhvendos para Bashkisë Shkodrës, për të marrë reagimin e një nga zyrtarëve të Bashkisë Shkodrës, me që asnjë s'ka begenisë me fol për problemin tonë. Ne jena zonë që administrona nga Bashkia Shkodrës, nuk jena komunitet i vogël, bëhet fjalë me na marrë të tanëve pronat, me na lënë pa prona, jo një familje, jo dy, po gjithë fshatin. Kështu që pretendojmë dhe kërkojmë që Bashkia Shkodrës të dalin me një reagim absolutisht zyrtar, të vinë, të flasin me neve, të na tregojnë se si është procedur për marrjen leje të kësaj leje ndërtimit, dhe si pse Bashkia Shkodrës, që duhet me kanë mbrojtjen tonë në administrimin e territorit të saj, nuk reagon fare, ndërkohë që banorëve po ju plaçkitet prona. Si është marrë kjo leje ndërtimit, kush e ka dhënë, pse e kanë dhënë, në bazë të çfarë kriteresh e kanë dhënë, kush është pyet, sepse asnjë nga këta banorë të rrjedhit nuk janë pyet. Nuk mundën me shku me pyet kompleksit për rrjedhin, as ata të Dugaxhinit nuk mundën marrë me fol për rrjedhin. Dëgjesa publike që ata pretendojnë, firma ndërtuese pretendon që ka bë, nuk është bë me banorë të rrjedhit. Pse nuk reagon asnjë nga institucionet? Ju kena shkruajt, ju kena kërkuar të ankohen me reagu, askush nuk ka reagu. I lutën a Bashkisë Shkodër, i lutën a shumë të dalin, të reagojnë edhe të mbrojnë qytetarët e vet, të mbrojnë ata për cilët është votuar me mbrojt. Nuk është votuar me dalë me mbrojt investimet e Bashki Mulc apo të Fatmir Shpes, falsifikimet e tyre. Është votuar me na mbrojt ne si qytetar të Bashkisë Shkodër. I lutën a shumë të dalin të reagojnë dhe të na japin një zgjidhje për problemin që kena. Atëherë sot këtu gazetar dashur jena paraqit për bën një kërkesë kryetarit Bashkisë Shkodër, i cili ka marrë edhe votat nga gjithë ne banorët e kësaj zone, që na përfaqësojnë për çdo problemi që ne të kemi. Kështu që problemi kryesor i joni është i pronave dhe këtë problem kemi arritur ta bim deri tek Bashkia Shkodër, shifet se sa njerëzit janë kaq fshata se rrjolli po del tash më i madh se tan Velipoja. Këta janë banorët e fshatit rrjoll që protestojnë këto ditë për ditë që nga e hana e kalume dhe deri më sot afro 8 ditë që ne vetëm protestë bëjmë.